Trajner, jemi parë që balkoni ka qenë, sidomos në pjesën e parë të edicionit, ka qenë mjaft i ngarkuar edhe me lojt në arenën ndërkombëtare. Madje edhe ka shitur lojtar jashtë Kosovës. Po, edhe është një fakt tjetër interesant që prurjet nuk kanë qenë shumë efektive. Pra me gjitha këto të ti quaj kështu mangësi, edhe shtoksaj, edhe gjitha ato lëshimet e pikve që i ka bërë gjatë gjithë kampionatit, sërish skuadrat si Lapi dhe Drita nuk arritën ta rivalizojnë. A tregojnë këto që skuadrat tjera janë në një nivel goxha-goxha më poshtë se sa Ballkani apo ka diçka tjetër? Po realisht, po nisna nga ajo e para. Domthonë janë dy faktorë të Ballkanit që potencove edhe ti, domthonë ndeshjet e kualifikimeve apo të Evropianit që i ka zhvilluar edhe shumë futbollistë janë largu, ka bë prurje jo ndoshta atë nivelit çfarë kanë qenë ata futbollistë, po edhe në fillim, po edhe gjatë krejt kampionatit që nuk kanë qenë futbollistë që të pak të në janë për afert me ata futbolist që janë largu, po si dhe që tjetë, Ballkani e shfrytëzoj edhe pse me shumë probleme, me shumë goditje, me shumë ndoshta një kampionat i lodhë shumë për ta, por arriti ja që në fund, po e shohum një Ballkan që sëtë mund të shpollet kampion, e këty mund të shtojmë ku e the dhe ti rivalizimi i Lapit edhe i Dritës, mendoj që ma shumë ka qenë mediatik, edhe ndoshta një prej problemeve, sidomos të Lapi ka ndiku që jenë merë shumë me në mënyrë mediatike, dhe nuk i kanë shfrytzuar ato dobësit apo ato rezultatet që Ballkani ka ndështuar në shumë ndeshje dhe ndoshta edhe Lapi edhe Drita janë skuadrat që mendoj parafërsisht munden me rivalizu dhe kanë mujtë me rivalizu Ballkanin. E keni fjallën për fundin e lojtarve që kanë? Po, kryesisht e cilësia e futbolistëve, okay. Dhe ma që janë tri skuadrat, por normalisht që... Qështja është të menaxhimi, pra, në basë? Po, normalisht që të klubet kur kërkujnë kampionatin apo të shpallën kampionat herë duhet edhe diçka tjetër, dhe ma menaxhimi edhe shumë situata tjera që duhet mi menaxhu pavarësisht jo vetëm rena në skuadrës po edhe jashtë, sepse ka shumë faktorë që ndikojnë edhe tek rezultatet, po edhe tek vazhdimësia e vetë klubit. Trajnere përmende skuadrën e Lapit, u ndali pikërisht e Lapit që aludove se i kanë shtuar disi presionin vetë vetës në aspektin medial. A besën që është pikërisht kjo ajo pika kyqe që Lapi në base edhe dështoj në varen për titull? Realisht të në mendoj që një prej faktorve që e ka penalizu Lapi në është kjo që e thash, edhe ndoshta Lapi të shkom të këshpënu njërë matë qëtë. Qëka është dashur të bëjë? Realisht Lapi është doshtë merët me vetë vetën, me ta menagjëj ekipen, edhe mështë merët shumë as me ekipe tjera, po as me diso situata tjera që pavarësisht ne nëgjuhëm trenerin Batatina që është një entuziast i madhë dhe edhe si trevë do më Lapi edhe familja Batatina po shihet që kanë investu, do më për këto vite kanë bënë një infrastrukturë të jashtëzakonshme që me të vërtetë është për t'i lauduar dhe për t'i duar trokitur për atë infrastrukturë që kanë bënë do më, por si që duket kanë nevojë edhe për diçka tjetër. E me të vërtetë ndoshta ata e din ma mirë, por unë mendoj që Lapi të paktën si vjetë në bazë të kampionatit që është zhvilluar, është dashur të shpallet kampion, për shkak këtë thash që Ballkani ka pas problemet dhe vështërsit e veta, dëmonë qysh fillim të kampionatit, edhe gjatë kampionatit me disa rezultate ju të mira,
por edhe Lapi do më kanë dështuar në ato ndeshjet më të rëndësishme që me të vërtetë sot ndoshta është dështja paktën 5 pikë më shumë se Ballkani.